Përshëndetje nxënës, unë jam Fatmir Dervishi, mësimdhënës I lëndës së matematikës. Për ju do të lexojmë matematikën e klasës së 8 dhe njësia mësimore që sot do të prezantoj për ju është barazimet ose ekuacionet lineare me një të panjohur në bashkësinë e numrave racionalë. Rezultatet e të nxënit për lëndë janë: përcakton bashkësinë e zgjidhjes së ekuacioneve me një të panjohur. Literatura që do ta përdorni është matematika e klasës së 8 dhe matematika detyrat të zgjidhura poshtë klasa e 8. Barazimet ose ekuacionet lineare me një të panjohur në bashkësinë e numrave racional, që simbolikisht e shënojmë që. Në këtor kemi ushtrime. Të kujtojmë nga orët paraprake, formula e barazis që përmban ndryshore, ose shkronja quhet barazim ose ekuacion. Më poshtë kemi shënuar disa barazime, po vrejmë x minus 1 barazime 7, 3x minus 2 barazime 8 plus x, a plus 2 barazime 4 minus 1.3a, dhe 3 të 4 të atë x minus 8 barazime minus 2. Të gjitha këto janë barazime. Theme se janë barazime pasi që kemi anën e majtë, kemi anën e djatë të cilat lidhen me shenjen e barazimit, mirë po edhe përmbajnë ndryshore. Kemi paraqitur një ekuacion, 4x plus 3 barazime x minus 6, po vrejmë, të ekuacioni kemi anën e majtë, anën e djatë dhe shenjen e barazimit që I lidhë këto dy anë. Pse themi barazim linear? Barazimi linear është barazimi shkallës së parë që do të thotë se ndryshorja ka eksponentin e por, ne nuk e shënojmë. Pra kemi drejtë të mos e shënojmë, po e vreni x-in, është I barabartë me x dhe treguesi ose eksponenti është një. Për këtë arsye quhen ekuacione lineare. Te ekuacionet e bëjmë zgjidhjen dhe në fund fitojmë një rezultat, x barazim me një vlerë të caktuar, e cila quhet zgjidhje e barazimit ose e ekuacionit. Vlera e ndryshores, për të cilën barazimi ose ekuacioni shëndrohet në barazim të sakt, quhet zgjidhje e barazimit ose ekuacionit. Pra kjo është një përsëritje nga ora paraprake. Kemi thënë tjetër se gjatë zgjidhjes së detyrave në lidhje me barazimet, duhet të dim disa rregulla, duhet të dim disa veti, të cilat I kemi përmendur dhe të cilat janë më të rëndësishmet. E para është se të dy anëve të barazimit mund t'i ushtojmë ose zbresim numër, ose ndryshore dhe barazimi nuk ndryshon. Dhe vetia dytë është të dy anët e barazimit mund të shumëzohen ose të pjestohen me një numër, jo barazim e 0 dhe barazimi nuk ndryshon. E kemi marrë një shembull, të cilin do ta shpjegojmë hapas hapit, pra shembull konkret, dhe do t'ju ndihmoj në zgjidhjen e detyrave ose shembujve tjerë. Shembulli I dhënë. Të zgjidhet barazimi dhe vërtetohet se barazimi është zgjidhur sakt. Pra kemi obligim të zgjidhim barazimin, të saktojmë sa është vlera e ndryshores për të cilën ekuacioni është I sakt ose shëndrohet në identitet, e këtë do ta bëjmë me ndihmën e provës që do ta shihni më vonë. Barazimi dhën është 3x minus 8 barazime 12 minus x. Në bazë të vetive të mësipërme, të dy anëve kemi drejt të ushtojmë ose të zbresim numër ose ndryshore. Në detyrën tonë, po vrejmë që në anën e majtë kemi numër minus 8. Prandaj, barazimit I shtojmë numërin plus 8. Detyra është të punuar hapas hapit që ta keni të qartë për shembuj të tjerë. Pra 3x minus 8 përshkruhet, plus 8 që I kemi shtuar anës majtë, barazime, përshkruhet ana e djatë, 12 minus x, dhe I shtojmë plus 8 edhe anës e djatë. Pra po vreni, plus 8 ana e djatë dhe plus 8 ana e majtë. Minus 8 plus 8 e dim që janë numrat të kundërt dhe anulohen, pra I kemi anulohen, po I vreni me vjetë të kuqe. 3x përshkruhet, barazi, 12 plus 8, 20 dhe minus x përshkruhet. Tani në anën e djatë kemi minus x, dhe të dy anëve të barazimit I shtojmë plus x. Pra kemi 3x plus x anës majtë I shtohet, barazime 20 minus x plus x I që shtohet në anën e djatë. 3x plus x 4x, barazime 20 minus x plus x anulohen 0, dhe kam bet ekuacioni 4x barazime 20. Të kujtojmë, mes numrit dhe ndryshores është shenja e shumëzimit, prandaj ekuacionin duhet të pjestojmë me 4, pjestojmë me 4, x barazime 20 pjesim për 4, x barazime 5. X barazime 5 quhet zgjidhje e barazimit. Çka është zgjidhja e barazimit? Zgjidhja e barazimit është vlera ndryshores për të cilën barazimi ose ekuacioni shëndrohet në barazim të sakt. Në shembullin që kemi marrë,
do ta vërtetojmë se me të vërtetë a kemi zgjidhur sakt barazimin apo jo. Këtë do ta punojmë së bashku, ndërsa detyra tjera është mirë që ju ti punoni në shtëpi pas zgjidhjes së barazimit. Si do ta vërtetojmë këtë? Këtë të vërtetojmë nëse e bëjmë provën. Provën. Pra për të treguar se a është zgjidhja e barazimit e sakt, ne do të bëjmë provën. Si e bëjmë provën? Vlerën e x-it, në rastin ton x barazim me 5, duhet ta zavendësojmë në barazimin e dhënë. Pra e zavendësojmë në barazimin e dhënë. Pra në pjesën e djathtë të ekranit e keni të punuar si bëhet prova. 3x minus 8 barazim me 12 minus x. E dim që zgjidhja e x-it është 5, e vrejmë nga ana e majtë, e zavendësojmë aty ku keni 5. 3 herë 5 minus 8 përshuhet barazim me 12 minus në vend të x-it 5. 3 herë 5, 15 minus 8, 7. Anë e djatë, 12 minus 5, 7. Pra po vrejmë, anë e majtë e barabartë me anë e djatë, që do të thotë se ekuacioni ose barazimi është zgjidhur sakt. Kemi marrë në vazhdim disa shembuj, që të kujtojmë edhe zgjidhjen ekuacione, por njëkohësisht të kujtojmë edhe bashkësitë numerike që i kemi mësuar në njësitë paraprake. Duke filluar nga bashkësia numër natyror, me simbolin n, bashkësinë e numrave të plot me simbolin z, dhe bashkësinë e numrave racional me simbolin q. Shembulli 1. Të zgjidhet barazimi dhe të tregohet se zgjidhja ai takon bashkësisë së numrave natyror. Shembulli është ky. 2 hapim klapën x plus 3 barazim me minus 4. Lirohemi nga klapa të kujtojmë numrin 2 shumëzon edhe ndryshoren x, por edhe numrin 3. 2 herë x, 2x, plus 2 herë 3, 6. Minus 4 është vetëm përshkruhet. Shtojmë minus 6 të dy anëve, 2x barazim me minus 4, minus 6. Pra po shkrim pak më shpejt, minus 6 plus 6 që është në anën e majtë anulohen, ose zgjidhja e tyre është, mbledhja e tyre është 0, pra ndë nuk e përshkrim fare. 2x barazim me minus 6 minus 4 minus 10, kemi numra me parashenje të njëta, parashenje përshkruhet, ndërsa numrat mblidhen 6 plus 4, 10. X barazim me, pasi numri 2 shumëzon, pjesëtojmë të dy anët e barazimit dhe zgjidhja është x minus 10 të dytat ose x barazim me 5, që nuk është element i bashkësisë së numrave natyror. Shembulli 2. Kemi marrë një shembull në të cilin kërkojmë që të diskutohet zgjidhja a i takon bashkësisë së numrave të plot apo jo. Shembulli 2. Kemi marrë një shembull në të cilin kemi edhe thyesa, që të kujtojmë se si lirohemi nga thyesat. 2 të 5 të x plus 1 e plot e 1 e 2 të barazim me 0.5 minus x. Regulojmë 2 të 5 të x e përshujmë plus kujtojmë 2 herë 1, 2 plus 1, 3. 3 të 2 të barazim me 0.5 është 5 të 10 dhe minus x vetëm përshuhet. Po vreni me vit kuqe, 5 të 10, kemi thjeshtuar, pra pjestojmë me 5, 5 pjestin për 5, 1, dhe 10 pjestin për 5, 2. Që të lirohemi nga thyesa, duhet të shumëzojmë me emruesin më të vogël të përbashkët ose shumëfishin më të vogël të përbashkët. Në rastin tonë, për 5, 2, 2 dhe 1 është 10. Shumëzojmë me 10. E kemi punuar shembullin hap pas hapit në mënyrë që të kuptojmë se nga kanë ardhur numrat në rrjeshtin ku kemi 4x plus 15. Çdo numri ose ndryshore i shtojmë numrin 10 përpara duke shumëzuar. Pra 10 herë 2 të 5 të x plus 10 herë 3 2 të x. Barazim me 10 herë 1 dyta, minus 10 herë x. I kemi thjeshtuar, po i vrinë me vitë kuqe, kam betur 10 pjestim për 5, 2, 2 herë 2, 4. 10 me 2 betet 5, 5 herë 3, 5 mbjet, e kështu me radhë, pra keni 5, minus 10 x. Që të lirohemi nga minus 10 x, të dy anëve shtojmë plus 10 x. 4 x plus 10 x plus 5 mbjet barazim me 5, minus 10 x përshkruhet, 10 x shtohet në anën e djatë. Minus 10 x, plus 10x anulohen, prandaj na ka mbet 4x plus 10 që bëjnë 14x, plus 15 anulohet me 15 që kemi shtu në anën e majtë me shenjë negative, dhe na mbetet 5 minus 15. Kemi vazhduar në anën e djathtë, i mbledhim, 14x përshuhet, 5 minus 15 është minus 10. 14 për shumë zënë x-in, pjestojmë me 14, dhe derë zgjidhja x minus 10 të 14 i kemi thjeshtu dhe zgjidhja është x minus 5 të 7. A i takon kjo zgjidhje bashkësisë të numrat të plot? Jo, sepse dim që numrat të plot janë të gjithë numrat të plot pozitiv, të gjithë numrat të plot negativ dhe 0. Pra ndaj të bashkësia numrat të plot nuk kemi numra thyesor. Shembulli 3. Keni një shembull që kërkohet të diskutohet se zgjidhja e tij a i takon bashkësisë të numrave racional.
të kujtojmë, bashkësia numrave racionalë është ajo bashkësi e cila përfshin të gjithë numrat që mund të shkruhen në formë të thyesës, po e marrim shembull A thyë për B, me kusht që emëruesi dhe numëruesi të jenë numra të plotë dhe emëruesi ose numri nënvithësore duhet të jetë i ndryshueshëm nga 0. Kemi shembullin në na, do të punojmë pak më shpejt sepse është parafërsisht ngjashëm me shembullin paraprak. Lirohemi nga thyesa duke shumëzuar me 4, 4 herë 12, 4 herë 28, 4 herë x4, 441, 1 herë 11. I shtojmë të dyanëve minus 4 dhe kemi zgjidhjen 12 minus 4, 8. Pastaj i shtojmë ekuacionin plus 8 dhe kemi minus 1 plus 8 që po i shtojmë është plus 7. Numri 8 po shumëzon, në anën tjetër ose pjesëtojna me 8 themi, zgjidhja është x barazim me 7 të 8. Kjo zgjidhje i takon bashkësisë që, sepse numra thyesor i takojnë bashkësisë që. Dhe plotësohen dy kushtet. Numëruesi dhe emëruesi janë numrat e plot dhe numri 8 ose emëruesi është i ndryshueshëm nga 0. Shembullin 9b, po e vlenë në anën e djathtë, ju mbetet, juve e keni shembull të zgjidhur dhe ju ndihmon që gjatë ushtrimeve ta përdorni këtë shembull. Zgjidhja ti është x minus 45 të 8-at, që i takon bashkësisë numrave të plot. Dhe me shembullin 4, të zgjidhet barazimi dhe të diskutohet zgjidhja ti. 3x minus 16 minus 4x barazim me 2 minus x. Shtojmë të dy anët të barazimit plus x dhe po vrejmë që kemi minus x plus x minus 16 barazim me 2 minus x plus x. Minus x plus x anullohen, në anën e majtë barazimit, mbetet minus 16 dhe në anën e djathtë po ashtu minus x plus x anullohen dhe mbetet vetëm 2. Pra po vrejmë kemi minus 16 barazim me 2 që e dim që është e pasak dhe në kemi zgjidhje të tillë. Në rastet e këtilla, në stasin dhe tyra, atëherë do të thuani se barazimi nuk ka zgjidhje ose barazimi është i pamundshëm. Presoj që shembujt e zgjidhur do t'ju ndihmojnë në zgjidhjet që e detyrat që ju bënë në shtëpi dhe do të jenë të mirë se ardhur. Faleminderit dhe suksese, mirupafshim në ligjratën radhës.